mi flakti që i dhe flakën Shqipëris, parlamentit dhe që u lërin në të gjitha anët dhe kap shishet e benzinës në dorë dhe shkrepse në dorë, është Flamur Noka. Dhe Flamur Noka, ne dim, i kemi bërë pyetje edhe ne, unë personalisht po edhe shqiptarët në përgjithësi, ma di edhe në media, ja kanë bërë pyetjet Flamur Nokës, i kanë thënë boll punove për Serbin, boll deme po i sjellë këtij vendi, je i zbuluar dhe stër zbuluar, sepse din shqiptarët tashme që je nipi i Myrtezajt, Myrtezajin e kishe general të shërbimit sekret serb, atje doli dhe në pension, je takuar me te në vitin 91 kur u arratise nga Shqipëria dhe u fute në atë kohë që nuk dilte miza nga Shqipëria në kohën e regjimit të ish diktaturës të Partisë Punës, vajte atje në Prizren, të arrestuan, të mbajtën 40 ditë në burg, aty të kanë rekrutuar, të bënë agjent të tyre, konkretisht ke folur, qa ke folur, qëfar materiale ke marrë dhe i ke sjellë Sali Berishës në Recep, koloneli i Udbës prap Beqa, Recep Beqa, në Prizren, në ato 20 ditë që erdhe, dhe që u futën Partinë Demokratike si roje i Partisë Demokratike i Selisë së saj, dhe pasaj nga roja i Selisë ti u bere ministri brëndshëm i këti vendi. Pra, se si u bere, si kata pultove në këtë mënyrë dhe pse të beri Saliu tyja dhe pse keni një rrugë bashkë me Saliun, shqiptarët e din, por tashme shqiptarët duhet distancohen përfundimisht nga aktet e dhunës, nga vandalizmat edhe nga provokimet që ben Flamur Noka edhe duke qëlluar me duar deputet për të krijuar situata si ajo që u krijuan në parlamentin e Shqipërisë vite më parë dhe që përfunduan me një atentat kundra Zemajdarit në salën e parlamentit. Këto i dëshiron Berisha dhe këto a i pretendon të bëjë edhe në datën 7 në protestin që do bëjë. Por do tjetë një protest e cila fatis cilës dihet, sepse që të bësh mos bindje civile, do të thotë kur civilit e një vendi, do më thëmë populli një vendi, i kundërvijet një pakice, një qeverisje, që është në pakicë, kurse ne qeverisje e kemi shumicë, ne voton Shqipëria dhe Shqiptarët për këtë qeverisje që kemi, kurse këta 3.000 veta që i kanë ngelur Saliut, laj, thaj, vishë, o në për çdo lloj mitingu dhe që mjetin e vetëm të luftës kanë djegjen e gomave, blokimin e rrugve, blokimin e aeroportit, do më thënë, atje ku janë hallet e njerëzve, ku janë shqetësimet e njerëzve, ku janë problemet e njerëzve, ku janë smundjet e njerëzve, ku janë shkollat e njerëzve, që duan të vënë të arsimojnë fëmijët e tyre e tjera, ai do që ti blokojë dhe si rridhoj pastaj, thot që do veten zgjedhje unë dhe do fitoj zgjedhjet. Fitojnë zgjedhjet shumë? Do doja në fakt bëja dhe një pyetje tjetër prapë për protestën, do të bashkohet dhe Ilir Meta në anën tjetër. Ilir Meta ka dhe betejat e veta me drejtësinë apo përballjen me drejtësinë. Si e shikoni këtë pjesë? Do të mundet që të krijojë një masë të madhe mbështetje, sepse nëse dalë një masë e madhe mbështetjes njerëzit në rrugë, atëherë kjo i bie që opozita po frymzon. Në rast se në rrugë, e para nuk frymzon kur zjarri, e dyta nuk furnizon, nuk motivon kur këto mjetet që përdoren dhe që nuk janë alternativa qeverisje, por janë alternativa vandaliste, alternativa që i shkojnë për shtatë vetëm sulmeve të armijëve të betuar të kombit shqiptar kundër Shqipërisë dhe shqiptarve. Me mjetet tila nuk mund vijet dhe nuk i frymzon dot Shqiprin edhe shqiptarët, sepse shqiptarët duan paqe, duan qetësi, duan prosperitet, duan zhvillim, duan rendë, edhe nuk pajtojnë kur, nuk janë pajtuar me këto akte. Cili do që ka bërë aktet tila, ka ngellur në një opozit përjetëshme. Dhe këta, faktikisht, me këto mjete nuk i kanë të reja, kanë kaq vjet që i përdorin, por me përjashtim, do më thënë, në këtë vend, janë 9 palë zgjedhje me radhë që i humbasin, dhe një humbje e tillë është katastrofike,
Nga ana tjetër, nuk është frymëzim, edhe nuk është ngritje e populli, ajo kur ti vetëm të zgjedhur në forumet e tua të partisë ke 12.500 që ke kryetar, seksionesh, degësh, deputete e të tjera me radhë, dhe nga 12.500 të zgjedhurit, lere antarësin, po nga këta të zgjedhurit, ty nuk të vinë as 3.000 në proteste, dhe më shumë se 3.000 nuk bëhen. Me 3.000 veta ti bjeri kambanës sa të duash, nuk të dëgjon njëri, populli dëgjon vullnetin e vetë, dëgjon votën e vetë, dhe i thotë kësaj opozite vandaliste zjarvense, që qeveri teknike, kur të qikosh grop në zvergu do marësh, sepse qeverit neve nuk i japim si pas dëshirave të bandës së Sali Berishës, por jep vullneti poplit me votë. Deri sa popli votoj dhe ka këti qeveri që ka sot, sa të benzë gjithë dhe tjera, do jetë kjo. Po i fitove ti, atëre vazhdo, do të respektojmë atë qeverin tënde, si që kemi respektuar qeverin tënde, ato dy vjetë, dy herë që ke fituar, në 92-shin dhe në 2005-ën, dhe që pastaja gjithmonë ke shënuar humbje, e humbje, e humbje, pa fund. Qeveri zgjedhje pa Edi Ramën nuk mund të ketë, sepse ne dim, dëshira e tyre është që të ikin, do më thënë, udhëqja e partijës socialistës, e me një udhëqja të tilë, me një partijë të tilë, si që është e majta sot, ata sfitojnë kur. Atëre neve, këti bejmë qefin opozitës, duhet të heqim liderin e saj, sepse vetëm këshu ata mundë të fitoj potiket Edi Rama. Këtu e shmendurira që nuk i përkra kushë, edhe si të tila, edhe si që ndizen, ashtu edhe fike. Edhe një pyetje të fundit, avokat, që lidhet gjatitës djeshme, Altin Dumani ka refuzuar Komisionin Antikorupcion të Fatmir Xhafajt, e cilë është propozuar nga Partia Socialiste, ka që gjykata e lartë, pra njëse institucionës të drejtësisë, e kanë refuzuar të komision. Në anën tjetër, ajo që farëndodhë është që Altin Dumani gjatitës djeshme ka bërë thirje për pavarësin e institucionit SPAK-ut, forcim të saj dhe mbrojtje. Ju vetë, si e shikoni këto zhvillime dhe si po ju duket puna e Altin Dumanit në këto momente kur ai vetë ka thënë ne kemi goditur njerëz cilët janë konsideruar të paprekshëm në shoqërinë shqiptare? Është e vërtet që SPAK po punon, është e vërtet që ka një bilanc pozitiv pune, sikurse është e vërtet fakti që goditjen nuk po e bën me sipas radhës së duhur, çka do të thotë fillimisht goditen krimet më të rënda, ato që i kanë sjell pasoja më të rënda vendit, goditen më shumë ata që janë që kanë qenë më të fuqishmit dhe që kanë qenë të pandëshkueshëm në sajt asaj që i kanë dhënë një pushtet absolut vetes vetë, dhe me këtë pushtet absolut e kanë grabitur Shqipërinë, e kanë vjedhur, e kanë vrarë sa kanë mundur, e tjera me radhë. Dhe në këta aspekt, fakti që formësimi dosjeve të shumta ndaj krimeve të familjes Berisha dhe krimeve të familjes Meta, po ecën me hapa të ngadalta, ndërsa në aspektet tjera SPAK ka ecur. Po gjithsesi është në rrugën e mbarë dhe po ecën, sepse duhet kemi parasysh edhe faktin që volumi punës është i jashtëzakonshëm me dosjet e këtyre krimeve dhe kriminelve që kanë kryer dhe që janë me mira e mira faqe. Mjafton të shikojmë vetëm për kompleksin Partizani, që një akuz me 500 faqe, sa ko do që ta formulosh atë akuz dhe që ta gozhdosh me prova, me fakte e tjera si që shberë, dhe të tila, do më thënë, të tilë pune e volum pune kanë edhe dosit e tjera që janë për duar. Kështu që në këta aspekt SPAK është në rrugën e duhur. SPAK po sulmohet rend nga opozita, në një kohë që kudo në vendet tjera të botës po të ndoste, do më thënë, një gjë e tillë do të ishte e kundërta, që qeverisja mundet të godasi SPAK edhe mund të jetë pakënaqur prej tij.